Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, pothuajse në të gjithë territorin. Parashikohet të ketë vranësira kalimtare. Ndërkohë, rreshtje të pakta shiu parashikohet të ketë në zonat veriore të vendit. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 30 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 11 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 12 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 20 deri 29 gradë Celsius, Kukës 11 deri 22 gradë Celsius, Peshkopi 17 deri 25 gradë Celsius, Tiranë 21 deri 29 gradë Celsius, Durrës 23 deri 26 gradë Celsius, Kavaj 23 deri 26 gradë Celsius, Elbasan 21 deri 30 gradë Celsius, Berat 21 deri 29 gradë Celsius, Korçë 14 deri 24 gradë Celsius, Vlorë 23 deri 25 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 28 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 26 gradë Celsius.